Ky krim i rënd ndaj familjes së kryetarit zgjedhur të komunës Farkës është i dyti brenda muajit, kur ende nuk është zbardhur nga policia atentati i parë me antitank. Partia Demokratike e cilëson këtë akt, një akt terrorist të paprecedent. Ngjarja e sotme tregon se rendi është në ditën më të keqe. Partia Demokratike i kërkon policisë së shtetit të zbardhë ngjarjen dhe të marrë më një herë në mbrojtje kryetarin e komunës Farkës dhe familjen e tij. Ne i kërkojmë kryeministrit të marrë masat më një hershme. Kur sulmohet me armë zjarri, djali i mitur 11 vjeçar dhe djali 19 vjeçar teksa kthehen nga shkolla për në shtëpi, situata ka prekur fundin. Çfarë tjetër duhet ndodhë që Edi Rama të reagojë? Tani më heshtja e kryeministrit e bën atë vetë pjesë të zinxhirit kriminal që po trondit çdo ditë qytetarët shqiptarë.